ndërkohë ne shkojmë në një lidhje tjetër, shkojmë në SPAK, ku mi se duket SPAK ka marrë një vendim pas kërkesës së avokatëve të zotit Berisha për shtyrjen e marrjes në pyetje të zotit Berisha dhe Jamar Bërmaltezit. Kam Eni Ferhati në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Eni, përshëndetje. Dhe cili është vendimi i SPAK? Përshëndetje Esmeralda, Prokuroria e Posaçme ka marrë në konsiderat si kërkesat e avokatëve të Jamar Bërmaltezit, i cili duhet paraqitej ditën e sotme për të marrë pyetje si person nën hetim për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani, por për shkak se avokatët e tij, si këto Dian Skënderi, por dhe Antonita Sevdari, e kanë patur të pamundur që të jenë ditën e sotme të disponueshëm për të asistuar klientin e tyre. Kjo seancë e marrjes në pyetje është shtyrë për javën tjetër, pra javën e ardhshme. Ndërkohë, gjithashtu edhe për zotin Berisha, sepak ka mirë kuptuar avokatet e këtij të fundit, si Genc Gjokuta e Bordesa Kol Mëngjezit, të cilët gjithashtu kanë lajmëruar Prokurinë e Posaçme se ditën e nesërme kanë një agjent tjetër të parashikuar dhe nuk mund të asistojnë ish kryeministrin gjatë marrjes në pyetje për herë të parë në Prokurorinë e Posaçme, që prej nisjes së hetimeve pikërisht mbi akuzën e korrupsionit pasiv ndaj zotit Berisha, në cilësinë e kryeministrit të kohës, sa i takon dosjes e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Kështu që mbetet për të parë tashmë se kur do të caktohet dita dhe ora e javës së ardhshme për të marrë pyetje si zoti Berisha, por dhe dhëndri i tij Jamar Bërmaltezi, i cili gjithashtu ndodhet në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Sa i përket të vendimit, tashmë është regjistruar në apel edhe kërkesa për apelin e bërë nga avokatët e zotit Berisha, ka një datë, është caktuar gjyqtarja. Po, në fakt, gjykata e posaçme e apelit ka njoftuar zyrtarisht që pas hedhjes së shortit, është caktuar gjyqtarja Iliriana Uldashi, e cila pikërisht do të jetë kjo gjyqtare që do të shqyrtojë ankimin e Sali Berishës lidhur me vendimin e datës 30 dhjetor të vitit të kaluar, ku ndaj tij u vendos masa e sigurisë arrest shtëpie nga masa e parë që ishte ndërmarrë për të, ajo e detyrimit të paraqitjes dhe ndalimit të daljes jashtë vendit, por gjithashtu kjo gjyqtare, pra Iliriana Uldashi, do të shqyrtojë edhe ankimin tjetër të depozituar po nga zoti Berisha pikërisht për rrëzimin e kërkesës së tij që në shkallë të parë, pra në këtë proces, të përjashtojë gjyqtarja Irena Gjoka. Është kërkesa e disa të fakt që është rrëzuar nga për avokatët e zotit Berisha, pasi ata pretendojnë që kjo gjyqtare, e cila është gjyqtare e hetimeve paraprake dhe vendosë gjithashtu për rëndimin e pozitës penale sa i takon masës së sigurisë për zotin Berisha, është në konflikt interesi sipas tyre, pasi është shkarkuar në vitin 1996 nga ish KLD-ja e drejtuar nga zoti Berisha në cilësinë e presidentit të Republikës. Gjykata e posaçme apelit ka njoftuar vetëm gjyqtarin që do të shqyrtojë kërkesat e avokatëve të zotit Berisha, por ende nuk është përcaktuar një datë se kur do të zhvillohet kjo seancë, pra në apel. Kujtoj këtu Esmeralda që gjyqtarja Iliriana Uldashi është gjyqtarja në fakt e cila lehtësoi masën e sigurisë për Jamar Bërmaltezin, dhëndrin e ish kryeministrit Berisha, pasi kjo gjyqtare pranoi kërkesën e tij për zbutjet e masës, ku nga arrest në burg, ajo vendosi që Maltezi të mbahet në arrest shtëpie, një vendim ky i cili nuk ka gjetur dakordsinë e prokurorisë së posaçme, pasi SPAK pak ditë më parë ka dorëzuar zyrtarisht në gjykatën e lartë edhe rekursin ku kërkon që Jamar Bërmaltezi të kthehet në qeli dhe ndaj tij të mos pra nuk janë dakord me vendimin e gjyqtarës Iliriana Uldashi për ta çuar atë në shtëpi. Mirë, faleminderit tani.